Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se jetë në emisionin kendveshtrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Jemi 3 ditë pas zgjedhjeve, tashmë rezultatet dihen, një fitore e thellë për Partinë Socialiste, si dhe një disfat për Partinë Demokratike. Unë sot jam në studio me ARQILE GOREA, si dhe gazetarin LLAMBI KALLÇO. Mirë se jetë në emisionin kendveshtrim. Mirë se jetë. Do të filloj, fillimisht me ju, zotë Gorea, si shpjegohet kjo disfat për Partinë Demokratike? Pavarësisht nga klima ose entuziazmi që krijon çdo fushatë së fundit, misioni çdo fushatë është mobilizoi politikisht ndërgjegjen e njerëzve për të marrë pozicionet dhe preferencat e tyre. Kjo fushatë rezultoi me një lloj inekzistence për të ardhmen, për perspektivën. Partitë u paraqitën pa programe, jo timoni, jo tepsia, elementët e opozicionit munguan, pra në qofë se kishim një opozicion të fort gjatë kohës, që fliste për drogën, për korupcionin, për krimin organizuar, kjo i mungoj fushatës, fushata u bë shumë paqësore, pra mobilizimi politik i popullit opozitar që e i vakët, strukturat e Partisë Demokratike në teren për hirë të vërtetës, ishin të debelta, sepse Partia Demokratike gjatë tyre viteve nga viti 13 në 97 kanë ardhur drejt debulimit, dhe pavarësisht që ndërmjet kanë qenë zgjedhjet e vitit 2015, të cilat edhe për qytetin e Durrësit qenë katastrofike, mendoj që bashkësia gjithë tyre faktorëve përball një kundërshtari të kompletuar në struktura, të kompletuar në informacion dhe në infrastrukturë, të kompletuar me buxhet financiar, ndofta e bënte të pamundur fitore, po jo një humbje të kësaj natyre, e cila për mendimin tim ka ardhur sepse Partia Demokratike, ajo është në fund, Partia Demokratike ka kaluar një periudhë traumash, që në tradicionin e vetë historik, në memorin e vetë historike, kanë qenë të papërjetuara më parë. Kanë qenë jashtë eksperiencave politike të kësaj partie dhe këtij elektorati. Pra, duke filluar çike zgjedhjet e reja në parti, kur erdhi Zoti Basha si kryetari kësaj partie, e cila fillon me udhëzimin që Zoti Basha nxorri për përjashtimin nga kandidimi të gjithë kryetarëve dhe sekretarëve që kishin humbur në vitin 2013, natyrisht dhe posteve tjera politike, gjë që rezultoi për mua një traumë dhe fillimi një çmontimi të madh që ndodhte në Partinë Demokratike. Me përjashtimet të vogla, të gjithë ta njerëz ishin njerëz të seleksionuar nga konkurenca politike, ishin njerëz me reputacion, me njohje, me angazhim politik dhe me dëshirë për t'i kthyer Partisë Demokratike fitoren, ardhjen në pushtet dhe realizimin e misionit të saj historik. Kjo e bëri Partinë Demokratike më të dobët. Ishte një veprim i pa drejtë, i pamenduar mirë dhe jo statuar, gjë që u pastu më pas me shkarkimin e kryesive që dolën nga konferencat e rrethëve ku u zgjodhën kryetarët, për shembull marrim rastin e Durrësit, që është një rast i pa precedent dhe Enver Hoxha në kohën e konferencës Tiranës, godit ato që do të për të godit, po nuk e anulloi konferencën, nuk e ktheu në ekzistencë, nuk e shfarosi. Dhe këto veprime masive politike që demokratët i vujtën si dënim të pamerituar nga leadershipi i ri që kishte ardhur, për mendimin tim ishin jo vetëm ekstreme, po dhe të palogjikuara mirë. Dhe gjë mund ta them me siguri, vetëm një interes Partisë Demokratike nuk ishin. Marrim rastin e ndëshkimit masiv për kryetarët dhe sekretarët. Ne edhe nga historia e dim që dhe ushtria romake, kur
thyesh një legjan ose ushtëria, kishte teorinë e dhjetimit, dënimi i pesh 19, kurse Lulzim Basha dha dënimin masiv, i ndëshkoi qëtë gjithë. Pavarësisht kush ishte faji, pa e nënshtruar një analizë, ku të vjeshin e remangësit dhe kontributet. Një veprim i tillë të rënditi thellë Partinë Demokratike. Dhe aq më tepër mbas një humbje të thellë, mbas një opozicioni që ishte në vazhdim, ku dihet që në opozit strukturat dobësohen, erdhi dhe lënia pa udhëheqje, pra shkarkimi i gjithë kryesisë. Mas saj për qytetin e Durrësit erdhi dhe lënia pa kryetar, shpërthimi i derës Partisë Demokratike në Durrës. Se kishin parë dhe i herë këtë lloj përmbarimi politik nga njerëz të afërt kryetarit. Është një akt i pa precedent, një akt i pa parë. Dhe deri në emërimin e sforcuar të kryetarit të ri, që nuk mund ta lej pa përmendur, dhe unë kam qenë një nga ato njerëz që kanë mbështetur kryetarin e ri ose emërimin e kryetarit të ri nga Zoti Basha. Por në përgjithësi ajo që e ka dëmtuar më tepër Partinë Demokratike, ka qenë virusi që erdhi nga egoizmi i teprum, që njerëz të pamerituar, pa pritur maturimin e tyre politik, pa demonstruar vlerat e tyre, ju sulën me një urrejtje të paparë figurave historike të Partisë Demokratike, njerëzve me kontribute në Partinë Demokratike, duke i tituluar me lloj-lloj epitetesh, lloj-lloj emërtesash, që për mendimin tim futja një lufte, brezash, mërëna një partije, është e pa precedente. Partija si të gjithë qenjet shoqërore dhe politike, ka nevojë për harmonizim brezash. Rinia vjen me energjinë, sepse ne s'kemi lindur në këtë moshë. Dhe ne dikur kemi qenë të ri. Po të pajisur me një lloj respekti dhe një, si thosh, egoizmi për të ndjekë shembullin politik pozitiv brenda partisë. E ktheu Partinë Demokratike në një fushë betejë brenda brezave mbrenda partisë, në vend që këto energji të shpenzoheshin me një kundërshtar të egër politik. Të kemi fjalën për Zotin Basha. Jo, ajo që mboli Zoti Basha dhe gjeshtit e sjellur prej tij në Partinë Demokratike, sepse ne arxhum shumë energji marrë në partisë. Njerëzit u ndanë në të ri, në të vjetër, xhaketat e vjetra, aq më tepër që këto artikulime u bën edhe nga njerëz që e kanë shkruar në ballë që janë dashakeqës të Partisë Demokratike. Që komuniteti politik i demokratëve i njeh shumë mirë se kush janë ata. Dhe ata morën të drejtën të flasin për xhaketat. Arba gjdo qenje shëqërore, politike dhe biologike ka nevoj për maturimin e vetë, ka ciklin e vetë, nuk mund bësh politikan me tre muj. Pra Partia Demokratike i zëvëndzoj luftarët në sanë lëpjërsit, mi afton që të lëpije Zotin Basha dhe primet e ti, jo të kualitetit që ne prisim, dhe kjo të shilte jo vetëm qëndësin, po dhe përfitimet marrë në Partisë Demokratike. Pra mendoj që ishë një energji e jashtë zakonshme që u konsumu marrë në Partisë Demokratike dhe jenë në raport me betejen politike që ne do të bënime. Pra, normalisht, në gjdo formacion, në gjdo gjales politike, ekonomike dhe sociale, ka nevoj për harmonizim të kontributet dhe të energjive të brezave. Pra, një menajimi mirë i energjive që sjallë rinia me eksperiencën e më të mëshuarve, jep atë rezultantin që të jetë optimale për ti fituar zgjedhjet. Pra, unë mendoj që mungesa e këtyre faktorëve mirë kuptues, duke pas një front të qartë politik, duke pas një rrugë të qartë se ku do shkojmë, do t'i jepte një rezultat jashtëzakonisht më të mirë. Ndoshta dhe mund mos fitonim, por jo të arrinim në këtë rezultat, sepse këtu paravizohen dy objektiva. Kemi të bëjmë me konfigurimin e Partisë Basha, jo Partisë Demokratike, apo kemi të bëjmë me konfigurimin e një beteje që na priste
një betejë politike për të fituar zgjedhjet dhe për të dhënë mundësi Partisë Demokratike të jepte kontributet e veta. Tash këtë duhet më analizu, pse? Ne marrim që në zgjedhjet lokale pati tendenca të theksuara që simbolet e Partisë Demokratike të zëvendësohen. Nuk jemi kundër perëndimit, si jemi kundër rinisë, si jemi as kundër ekstra tendencave që mund të kenë njerëz të caktuar. Por ama, ka pasur alternativë zoti Gorea. Po ne na vund gjithë brezilik portokalli valla. Gjëra janë është e qartë, është një gjëra blu. Na vund brezilik portokalli, brezilik bazë nga se kush i shpiku këta. Unë nuk e di. Po, pa qenë konservator, nuk mund të prishet me një gom memoria politike, historike, një forcë politike që në fund fundit për shumë vjet ka drejtuar këtë vend. Që edhe në rast se s'ka pas mundësi të japi kontributet në udhëheqjen e vendit, pra në drejtimin e vendit ka dhënë kontributet e veta të paçmuara edhe në opozicionin që i ka bërë qeverisë. Kështu që kjo është një diçka që në tranzicion erdhi duke u theksuar. Dhe flitesh për gjaketat vjetra, për këto skorjet e Sali Berishës, e disa emërtesa që... Ka patur një debat më rrasë, pati ishë, ne kemi diskutuar në përstu. Marë në një partije nuk shkojnë. Nuk shkojnë marë në një partije, pse? Partije do të ketë garën e vetë politike. Do të ketë garën e vlerave. Jo garën e meskinitetit. Ka shumë opinione, zëtë Gorea, që asë njerën brenda Partijës Demokratike nuk ka pasur garë. Sa e vërtetës? Po, që Partia Demokratike ka pasur garë, kjo nuk diskutohet. Sa i lirë ka qenë gara, kjo është një pjesë tjetër që hanë arsyetim. Po një arsyet që ne mështetëm Zotin Basha për të ardhur dhe për të prur një frym të re në Partinë Demokratike, ishte edhe kjo, që do të liberalizonte në adres të konkurencës e vlerave jetën e Partisë Demokratike. Jo të vetë objektiv vetës, hajtë i qarojëm këto që janë se nazunë derën, sepse unë do të bëjë partinë time. Partia nuk bëhet me... Pse nuk ka pasur reagime ndaj këse fryme që ju po analizoni tani? Pse s'ka pasur reagime të më pashme? Në i ko që reagime të erdhën vetëm momentin ku emrat nuk u përfshin listë. Atere filloj reagimi i hapur ndaj Zotit Basha. Pse? Personalisht unë. Këto që po i them këtu, ja kam thënë Zotit Basha në zyrë, duke fillu që nga udhëzimi që i qiti për zgjedhjet, që përjashtoi kryetarë dhe sekretarë, dhe i kam thënë tamanët e shembulin të tipik të ushtërisë romake, të vazhdu me eliminimin e kryesisë, duke vazhdu me shqyrën e derës të Partisë Demokratike në Durrës, dhe gjitha në radhë. Po shumë e shëmtuar, unë po të rregoj një rast, ke çadra. Unë duke qenë pjesëmarrës në ato takimet që bëheshin aty, pa afrohet dikush nuk ka rëndësi ti anëzjarr emrin, dhe më thotë, zoti Gorea, duhet dilni këni, se ju të vjetër s'duhet dilni para kamerave. Kujt ja thonte? Kujt ja thonte? Kush ishte ai? Kush autorizoi? Kush i dha kaq shumë kurajë? Natyrisht një mentalitet i ri që po zhvillohesh në Partinë Demokratike. Jeta nuk është vetëm konsum, është dhe investim. Dhe unë fuz vetëm këto figura të Partisë Demokratike që kam investu jetën time në këtë formacion politik. Duke fillu që nga kontributi politik që ka qenë linear i pandepere për asë një sekund me kontributin në adres të Partisë Demokratike. Zotë Gorea, më qëndrojmë këtu, edhe ju ka shpërblyer, e? Keni qenë drejtor kantine, drejtor poste? Jam mirë njohës për mundësit që mi ndonë. Por, duhet të them dhe këte që në të gjithat e tyrat që unë kam marrë nga Partia Demokratike, unë përveç se i kam prur ndër respekt dhe shpërblim të gjithë, jo vetë militantëve, për të gjithë shtresave të popullsisë, unë kam pasë rastin që detyrën e parë, si drejtore kam marrë në kohën e Partisë Demokratike me 7 korrik të 92-shit, drejtore një nërmare kombëtare, si që ishe kantina pijeve Gjej Kastrioti, po që u bo lider i prodhimit në tregun shqiptar, bile ajsa dhe ambasadori Amerikan, kërë vizitoj, tha, që është kjo çudi që ndodhë këtu. Gjithë Europa, jug lindore, është ka me kokë poshtë, kjo ndërmarje rritët. Dhe për jërë të vërtetës u rritë, nga 80 punëtorë në asistencë, e lash me 420. Me i gjirë ditore që shkon të afërsisht 70.000 dolarë në ditë, kur dolarë i kishtë i vlerë ka të safiu.
E them këtë sepse po kur isha ke Kandina nga Akademia e Shkencave Ekonomike të Romës erdhi çmimi Herkuliart që hynte për herë të parë në vendin tonë dhe i ndërmarrë shqiptare nderohesh. Kjo mendoj që ishte vetëm shpërblim për mua, po ishte edhe shpërblim për rrugën që po ndiqte Partia Demokratike deri në kampin e vendit. Atëherë sipas kësaj logjike zoti Gorea i bie që ju jeni vlerësuar në kohën e Berishës. Më fal ta mbaroj. Unë me të vërtetë u zgjodha kryetar bashkiai i Durrësit dhe fitova në mënyrë plebiscitare. Por ama bashkia e Durrësit ishte bashki pilot, ku gjithë projektet e Usaidit bëheshin bashkinë e Durrësit dhe shpërndaheshin gjithë Europën Ugrindore dhe kanë pas vlerësimin maksimal si kryetar bashkie. Gjatë saj kohë bile janë bërë dy herë qytetar nderi i Amerikës, dy herë në Itali, një herë në Turqi. Më mrapa shkova dhe drejtor poste. Po nga një gërmadh e çova postën ke 6 postat më të mira të botës. Ku ambasadori anglez erdhi dhe më tha dorë kur mora çmimin, më tha, zoti Gorea, ju keni marrë një çmim, tha gjë. Shumë vendet përparuara të botës e lakmojnë. Pra, unë jam munduar që të mos them pastaj kontributin ekonomik, njerëzit e punësuar, mentalitetin e ri, dhe ajo që unë spikas në këtë drejtim, është eksperienca ime thotë që me këto ligje, me këta njerëz, me shqiptarë, i kam bërë gjitha këto punë. Dhe për mu, Shqipëria është një vend që e meriton të përmirësohet, sepse i ka gjitha mundësi të përmirësohet, dhe shumë shpejt mund të jetë një vend i merituar, jo i lypur, jo lypsar në komunitetin evropian, po i merituar në komunitetin evropian. Në Gorea, cili është qëndrimi? Jo, që ta shtjellojmë këtë ide. Në fakt, kjo që thoni zoti Gorea është pak e rëndë, sepse të jep perceptimin që zoti Basha gradualisht ka mënjanuar, pasi nuk i ka eliminuar dot, njerëzit me kontribute në PD. Atëre, si e shpjegoni një qëndrim kaq indiferent nga zoti Berisha, sepse e përkthyer në terma tjerë, i bie që zoti Basha të ketë goditur njerëzit që ka vlerësuar dhe zoti Berisha, pasi edhe ju keni marrë këto poste në kohën e qeverisë Berisha. Ja, këte nuk mund të them, sepse Berisha në tradicionin e vetë, stoik që në përgjithësi ata që ka thënë i ka mbajtë. Nuk kam i eksperiencë bashkëpunim me atë. I ka lënë dorë të lirë zotit Basha, që të përmirësohet, të fitoj parametrat e një lideri, dhe të udhëheq Partinë Demokratike në standarde më të larta. Kështu e mendoj unë. Kurse pjesën e luftës që zoti Basha i ka bërë, gjithmonë njeriu kërkon ta zhvlefsoj atë që i mungon. Kompleksi i inferioritetit është, ose kompleksi i bungesës është një kompleks shumë i rëndë. Sidomos për ato që s'kanë mundësi të arrijnë kohën dhe të ngrihen në nivelin që i takon detyrës ose postit që ka. Pse? Në qoftë se unë s'kam kontribute, u urrej ato që kanë kontribute. Në qoftë se unë s'kam nivel, i cili kur ndodh ke lideri, është tepër i rëndë. Sepse lideri përcakton dhe tavanin e godinës së banesës politike ku vinë njerëz. Sa më i ullët jetë këtë tavan, aq njerëz, më shumë njerëz të vegjel do të futen atë banesë. Sa më i lartë jetë tavani, aq më tepër njerëz të merituar do të futen. Dhe kjo është i betejë shekullore që ndodhë në shoqërinë njerëzore. Shoqëritë e kualifikuara gjithmonë e ngrejnë tavanin për me e bërë shtëpin politike, shtëpi të njerëzve me kualitete, me kontribute, me gjithë njerëzve që nuk kanë frikë nga balavacimi, nga mjedisi ku jetojnë. Sepse të kërkosh llogari është shumë kollaj, po duhet kesh drejt morale të kërkosh llogari. Që të kërkosh llogari të tjerëve duhet të rritesh, duhet i tregosh atyre që qëndron më lartë se ata. Atëherë, shpesh herë ndodhë, dhe fatkeqësisht tuk e ne në tradicionin shqiptar ndodhë, që ai që nuk është i zoti të rritet, kërkon t'i shkurtoj kamët atyre që janë pak më lartë. Dhe për fatë keq, kjo është futur edhe në strukturat e reja që ardhë bashkëve, zotin bashkë. Asë që të keqë s'kanë pa ato ka. Nga komuniteti tradicional dhe historik i Partisë Demokratike.
Ky është një komunitet që ata I pranoi. Me dashamirësi I integroi. Ku e gjen këto të drejtën? Vjen qeraxhiu të përzejt Zotin e shtëpisë. Nga morën këtë drejtë ato? Kush ja dha? Kontributet që nuk I kanë. Kapacitetet që nuk I kanë. Apo egoizmi I tepruar deri në orgazm për të arritur pozicione politike pa asnjë lloj merite. Blerim, aty bëj një pyetje të drejtë për drejtë, por duaj një përgjigje të sinqertë. Ky lloj mënjanimi që ju ka bër njerëzve me kontribute, si shtoni ju zoti Gorea, nga zoti Basha. A është përkthyer më pas me një reagim të mënjanimit tuaj apo mos reflektimi në këtë zgjedhje? Ky është dami më I madh që është bërë Partisë Demokratike. Unë po të flas personalisht për veten time. Siç të thash atë rastin tek çadra ku një njeri ordinar vjen dhe më thotë më ju të vjetrit nuk do dilni. Partia Demokratike do ta ketë përndër të ketë njerëz me cilësi njerëz që janë të vlerësuar dhe I kanë shërbyer kauzës. Gjë që nuk ndodhi. Po për të marrë rastin u prezantuan kandidatët për deputet në Durrës nuk më lejmëruan fare me thanë që po vjen zoti Basha do për çaj mungote. I prishte punë prezenca ime. Qëndroj pak të kjo... Isha I pamerituar, për kundrat. Unë e kam shpreh edhe në misione tjera që jam bërë në këtë studio. I kam thënë në Durrësin keni kujdes. Durrësit mos I godisni qytetarinë e vetë. Mos I godisni memorien historike dhe politike. Durrësi është qytet që në heshtje të ndëshkon. Dhe në këtë situatë ju nuk u përfshit në kontributet për PD-n? Apo bët një reagim akma? Jo, shumë e rëndësishme kjo pjesë, sepse nëse këto figura janë goditur dhe nëse këto figura më pas kanë reaguar duke mos votuar, apo duke mos kontribuar, atëre kjo që është një nga arsyet e humbjes. Për të bërë më konkretisht, në një lidhje telefonike, zoti Agron Duka ka thënë se ju nuk keni angazhuar sa duhet në fushatën e Durrësit. Sa qëndron kjo? Kjo qëndron dhe nuk qëndron. Po ta marrësh në pjesën si përfaqësore, kjo mund të qëndrojë, sepse me të vërtet nuk e kam pas fush betejën për të kontribuar. Po ta marrim në anën funksionale dhe reale, kjo është një mundësi që mund nuk më është dhënë. Si nga Partia Demokratike, cila duhet më japi detyrat që më takojnë për menaxhimin e punëve, po dhe nga zoti Agron Duka, të cilit unë I kam drejtuar në mënyrë direkte dhe I kam thënë ogone, qa do të nimojën për të jo, I kam punët në regullë, I ke nimo filanin, si me thanë për blerimin. A I kishtë mendimin e vetë, unë dëtyrën time e bërë, po nuk mund t'i lutëm e gromë dukës. A që më tepër që I përket një familje tjetër politike të transformuar disa herë. Dhe dyta që durë si ka I qikat e fanatizmin e vetë, cilin në kam thanë edhe Zotit Basha, edhe Zotit Berisha. Durë si respekton qytetarët e vetë, durë si respekton historinë e vetë. Durësit nuk mund të marrësh në përkam. Durësit nuk mund t'i bish katering politik. Ta marrësh pjatën nga kooperativa bujësore e synetë t'ja bish. Durësit ka kuzhinën e vetë të vlerë dhe qytetare, ka kuzhinën e vetë politike, ka percepcionit dhe shijen e vetë. Këte duhet me e ditë shumë mirë, sepse në durës sa herë t'a rështë, a që herë ke për të humbur. Aqëherë, fakti që me kandidimin e Grida Dumës se një humbje paparë, nuk mund t'i bishti Durrësit t'a përvajsoj njëri që Durrësit nuk e ka në sapë. Thu një rast që ne kemi humbë më randë, me gjithë se po t'i intervistoshe që gjithë ishin të pak naqër nga dago, sepse në Shqipëri për kthehet shpesher humbja ose fitarja, edhe me votë kundër. Pra, unë nuk dua blerimin, dhe prina blerimit ja votën Llambit. Jo se e dua Llambit. Jo se u mendoj që këtë të jetë me I mirë. Kështë gjitha këta janë komponent që do të kishin në zjerë mësime si për leadershipin individual, pra për Zotin Basha, pashu dhe për komunitetin që ja ka rëtuar Zotin Basha. A shpjegot kjo edhe me pjesmarën e ullët në zjedhje? Po normalisht, kalbeteje nuk ishte. Programe partisht të balavajqoshi nuk ishte. Debate në studio, në mes kandidatëve nuk ishte. Atëherë, iku motivi, fluturoj. Njerëzit kanë humbë besimin. Atëherë, për çfarë duhet votoj? Se erdha njëherë, më the të erdha.
Herën e dytë prapë më thetë erdha, pa herën e tretë them po ti më mutallesh. Kush e di? Kush e di që tallesh për mua? Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Sepse njerëzit këtu ndryshojnë nga kafshët, që kanë nevojë edhe për vlerësim, edhe për sa i di, edhe për respekt reciprok. Dhe nuk mund të presësh respekt dhe përkushtim nga ato njerëz që ti nuk e respekton dhe nuk u përkushtohesh. Nuk mund të presësh të ndjekin njerëzit kur ato që ti i sjell për t'i përfaqësuar nuk janë të vlerësuar nga kjo komunitet, nuk janë bindës. Ndodhen këto zgjedhje, lista nuk ishte ajo që duhet ishte. Ka kohë që po ndodh kjo. Në fakt një nga arsyet që ka nxjerr zoti Basha, zoti Goreo, ka qenë fakti që përsëri është ka pasur manipulim votës. Së ky mund të jetë një nga shkaqjet që përvendet ju për mos pjesëmarrje apo indiferentizëm në fushat, por ai shkakun kryesor e ka parë tek blerja e votës. Absolutisht ky është faktor. Blerja e votës, shfrytëzimi i pushtetit, manipulimi i territoreve zgjedhore, që gjitha këto janë ato gjëra që pozitës japin 10% shqyn fillim avans gjatë hyrjes në zgjedhje. Po në këtë qytet janë zhvilluar zgjedhje në 97, në ti e ma menë shumë mirë. Kur ishte terrori i jashtëzakonshëm, dhe qytetin e Durrësit nuk e morën dot, me 5 balotaje e morën, pastaj me manipulim. 5 balotaje! Kapitullim politik të saj natyre Durrësi s'ka pas asnjëherë. Dhe kjo tregon që Durrësi nuk... Ju lutem dua të më mirë kuptoni. Pse? Nuk kam asnjë lloj ambicie politike, por kam detyrimin qytetar, moral dhe politik, që ashtu siç që mbështeta zotin Basha, në rrugën e tij politike, me shpresën se ky njeri do të sillte risi dhe novitet në jetën e Partisë Demokratike, ashtu e kam për detyrë. A e keni thënë këto drejt për drejt zotit Basha? Këtë e kam thënë zotit Basha, një për një e kam thënë zyrë. Nuk du të them më shumë se kaq, po e kam thënë me të njëjtat tone. Zotit Goreja, e shikoni të përfunduar misionin e zotit Basha, apo shikoni një mundësi reflektimi? Personalisht. Si një njeri me eksperiencë dhe kontributën për dhe. Po ti palëzosh e një artikull sot ke gazeta këti të Qilit, që thonë të 6 muaj ka vëllëherë. Se dihun që ka 6 muaj. Nuk e di nga reja ka gjatë këtë datë lindje politike Bashës. E lidhë ndoshta me çadrën? Por, unë di këte që ka menezhuar i palëzjedhe lokale dhe ka dështuar. Ka menezhuar betejë politike, në cilën nuk ka qenë i aftë për balë dhe të gjdo lider ka për të tyrë të forcoj, të shumëzoj, të rrisi dimensionet e formacionit politik, si nga ana sasiore, ashtu dhe nga ana kualiteteve. Ka ndodhë kjo me Partinë Demokratike? Jo. Partia Demokratike nuk ka nevojë për fasadë. Nuk ka nevojë që muret e gurit të shemen dhe të zëvëndësonë në karton gjezë. Partia Demokratike nuk du t'i presë shpenët për t'i mbjellë shkure që vinë nga origina me... Partia Demokratike e njësi misionin e vetë si partia të djathës, si partia kualitetet e absolutisht të larta, pavarësish ku shishin deputetet e parlamentit parë pluralist. Po t'i gjithë krenoheshim kërë t'i gjonim duke folur, kur shikonim logikën e tyre, kur shikonim artikulimin e tyre, kur shikonim misionin që përfaqëson, ku jemi sot? Vetëm e pranojmë që parlamenti ka kriminel, parlamenti ka trafikant, parlamenti ka deputet që s'flasin, dhe zoti Basha ka pas në dorë të bëjë shumë gjatë saj kohë. Të filluje që ka reforma zgjedhore, po i pëlqeu ajo marrëveshja e Berishës me Edi Ramën, që emrimi deputetëve të bëhesh nga thesi kryetarit partisë. Unë e kam ngrit jo një herë, po me 10 herë, sa herë më zdo në rasti me falë. Në qoftë se kandidatët dhe përfaqësuesit nuk do të përballen me komunitetin të cilit do t'i shërbejnë, ato janë figura, janë kukla, janë figura formale. Dhe kjo pasaj sjell edhe që të gjithë janë servilat kryetarit. Kjo sjell dhe atë që kryetarit e mendon veten jo udhëheqës, jo lider.
për pronar, kjo është diferencë e madhe. Jo thatë që marveshja Berisha-Rama, a mentoni që edhe marveshja Basha-Rama pati një kosto për rjedhojt e rezultatit të PD-s? Absolutisht po. E para punës jo që kalin e betejës opozitës, jo që motivimin politik, por e dyta në akoma e ndësot e kësaj dite, që shkju dhe hegjës që firmos ka në emër të partijës, paja bo prezent marveshjen strukturave, vendimarjes legjitime, deri ke demokratët e thjesht që ishin në prag një beteje, kemi dy standartet Zotit Basha, nga e që ullerin dhe nga qada, thotë nëzirën i nga zyrat, thujen i gjamat, qpojen i gomat, deri ke e që vazhdoj e këtheu frondin e luftës nga e dirama, e këtheu ke i lirmetë. Janë dy standartet, brënda një mui, që jo strukturat pa eksperiencë, po dhe me ato me eksperienci. Dhe unë mendoj që sot ka ardhur koha, Partia Demokratike nuk duhet hargjoj ma kohë me eksperimente dhe me shpenzim energjish brënda vetës. Partia Demokratike duhet të ristrukturohet si një forcë politike europiane, me standartet politike që vinë si rezultat i konkurimit të vlerë, jo veseve. Ju vetë kërë një preferencë, Zoti Goreja? Vlerave. Kush mund tjetë kryetari Partisë Demokratike? Unë mendoj që ne jemi parti shumë e madhe. Nga gjiri kësaj partije mund dali me 10-ra, me 100-ra kandidatë për kryetarë dhe që të gjithë tjenë dinjitorë. Por ama, unë nuk mund shprej asiloj preferencët 10 vota demokratëve. Dhe Luizim Basha në ti nështrojët. Po kur ti nështrojët kësaj, të largohet nga zyra, jetërin zyra. Faktikisht është i ngrirë, zotë i bërë. Jo, këtu nuk flasim për produkte frigoriferi, këtu po flasim për mision politikë. Dhe misioni politik minimalja që tjetë në kushtet barabarta, nuk do të shfrytëzoj infrastrukturën e partijës për interesat e veta. Do të largohet, të dalit marri një zyrë, ku ti detë qefi, të ngrej një shtab për organizimin e. Zgjeve le të konkurojnë, qofse ata e kërkojnë prapë demokratët, le të rizgjedhët, po puna parë që do të bëjt, do të largohet në zyrë. Ka dhe një kontraditët që njerëzit kryesor që kanë bështetër Zoti Basha dhe jenë në parlament. Unë mendoj që në përgjësi ato kanë aqëtëru dhe memorje sa që të kuptojnë që edhe deputet në qafsh pa partini e një hiq. Dhe në qasë partija demokratike të jetë në pozicionet të sigurta, ato vetëm ma trepazliku në shqitjes mandatit mund bëjnë asgjema të e përse kaqë. Sepse deputet e pozite janë. Nuk janë deputet pozitë. Ose mund shkojnë të bashkanjitën kampi të ramës. Nofta, njerës që kanë investuar për t'i kandiduar... është folur dhe për një ide të tilë, Zotë Goreja, ju e keni besuar në njerë? Në politikë s'ka asgjë të pabesueshme. Ashtu si nuk ka jo kategorike dhe po kategorike. Politika është një instrument luajal. Por, gjithmon pa ndryshim destinacioni. Luajal në taktika, po jënë strategi. Qëfar rrezikon për dëja nëse nuk ndodhë kjo që ju sa po parashtruat, Zotë Goreja, nëse nuk realizohet kjo proces që thët ju, proces i drejt zjedhjesh dhe pa pandikime? Qëfar rrezikon pasi ka pas një deklarat Zotit Vasili i cili ka dashur të marrë stafetën e opozitës, lësë ija të ton të marrë stafetën e opozitës? Jo për dëja, për gjithë vëndi do të ketë një humbje jashtë zakonisht të madhe. Sepse opozita është pasuri kontare. Pse është pasuri kontare? Eksistenca e opozitës dhe një opozita e madje sa më të fort e bën opoziton më të qëndruar drejt ligjit dhe drejt interesave kontare. Një opozita dobët i bën dam dhe opozitës sepse e lënë të gaboj, po i bën damin më të madhë vëndit dhe qytetarëve të vetë sepse nuk përfaqësohen në interesat e tyre. Kjo është dami më i madhë që i bëhet. Dhe për këte, Partia Demokratike nuk duhet të devijoj nga misioni sa historik. Ka arë si forcë politike për të quar vëndin. Unë i kam akoma në vesh thirjet e rinisë asaj kohë. Ta bëjmë Shqiprinë si gjithë Evropa. Dhe ishën thirje gjithë pasion. Gjithë
gjithë dëshirë, sepse kaluam nga I diktatur 50 vjeçare. Zotë Gorea, ju jeni nga njerëzit që keni kontributen për dësë pa diskutushme, edhe në aspektin menegjerial. Mu më përshtype një fakt. Ju ngritët sa problematika që janë fakt shumë të ronda, dhe si shpegoni një loj indiferentizmi të Zotit Berisha, I cili në farë mënyrë është figura ka qenë figura kryesore për dësë, ma dje edhe në mos eksistencën e funksionit ti si kryetar partije, ka qenë njeriu I cili është dëgjuar, ka reaguar, ndoshta në përmjet rrjeteve sociale. Si shpjegoni këtë lloj indiferentizmi nëse qëndroi këtë që thoni ju? Unë mendoj që në një farë mënyrë Berisha ruhet dhe nga kompleksi, nga që pjesa e pozitës e akuzon gjithmonë që ai e mban në sqetur Lulin, Luli është I frenuar, unë jam I sigurt që këto nuk janë udhëzimet e Berishës. Nuk janë udhëzimet e Berishës që të largohen nga Partia Demokratike njerëzit me kontribute. Nuk janë udhëzimet e Berishës që të largohen nga Partia Demokratike njerëzit me vlera. Por unë mendoj që kompleksi I kësaj që Berisha fut hunut KPD e ka bërë Berishën që të jetë më I tërhequr. Por kjo nuk e nxjerr atë jashtë përgjegjësive. Ai ka përgjegjësitë vetë politike, jo vetëm si lider historik I Partisë Demokratike, jo si udhëheqës popullor dhe karizmatik I këtyre betejave historike. Por edhe si njëri të cilit demokratët I kanë besuar dhe e kanë ndjekur qoftë edhe me një shikim. Zoti Berisha do t'japi opinion të vetë dhe I do të shpreh. Por, unë jam I sigur që Zoti Berisha do të thotë demokracia është votë, le të votoj. Por, Berisha do të kujdeset për standartet e zgjedhjeve brenda partisë. Që zgjedhjet brenda partisë të mos jenë me penicilina. Për të kuruar X-in ose Y-in, po t'jenë zgjedhje të drejta, të mbrojtshme, ku të fitojë ai që do të jetë më I vlefshëm për Partinë Demokratike dhe që do të përfaqësojë misionin e saj historik. Njerëz të tillë besoj që Partia Demokratike ka plan. Më shumë për të sqaruar pozicionin tuaj, qarkullon një listë ku kërkohet dorëheqja e Zotit Basha dhe aty jeni edhe ju, është emri juaj. Unë nuk e kam firmuar atë listë. Pra është vënë pa... Dhe unë nuk jam kooperativist, njëri që marë pjesë të për këto strukturimet me firmos, me bo formacione. Unë normalisht gjithë jetën ti me kam qenë njëri direkt. Ato që kam pas për të thënë, I kam thënë. Kam paguit faturë për këta. Sepse njerëzve nuk u pëlqen të thush të vërtetat. Nuk u pëlqen të dalë shkundra. Njerëzit kanë qef të lepihen, të fërkohen. Por ato harren që duke fillu që nga heqja e... Drekzave, derke operacioni janë gjerat shëndetshme për çdo lloj formacioni politik. Po, unë do të them vetëm ka që Partia Demokratike ka nevoj për ringjallje. Dhe duhet të ringjallet se zbom. Për të mirën e kombit, jo vetëm për të mirën e demokratve. Për të përfajsuar dhe ato mira e mira sakrifica që kanë bërë demokratët. Gjatë gjithë këtyre viteve, njerëzit janë vërarë, janë rraurë, kanë hum intereset ekonomike, kanë hum familjen, derin familjen, ka ikë në migracion në zhdukur, dhe jo shkatru familja këtu. Këto janë animal me sakrifica, që kanë bëjnë me memorin historiket kësaj forcë politike, të cilin këta njerës, që vinë si qera gjia kërkojnë me zaptu shpinë, nuk e dinë, nuk e njohin. Këta vinë si skifterë për të hangër zojtë stanit, Nga trojnë ato, shkifteri nuk mund t'i hajzoj të Shqiponjës. Sepse në brenda partijës demokratike nuk kanë vdekur njerëzit. Misioni nuk ka vdekur, partija demokratike do t'a kry misionin e vetë deri në fund. Unë nuk du t'i besoj asaj, që ne do t'kthemi një forcë të tretë socialiste, pëse një, pëse dy, pëse tre. Nuk du t'i besoj. Dhe për këta do t'luftoj deri. Zoti Gorea, kam përshtypjen që një forcë si Partia Demokratike, por jo vetëm, ka nevoj për figura të fuqishme. Sidomos, në këto periud, ka nevoj për figura unifikuse. Do më thënë, sepse, naturisht, qëndrimet e ndryshme, mendimet e ndryshme, rrymat e ndryshme, por ka nevoj për një figur që t'i bashkoj. Ju konkretisht, a shikoni, jo përmendë pak më parë, po a shikoni realisht një figur t'ilë e cila mund t'a unifikoj për dënë pasi nga analiza jo del që Basha nuk e bëndot një gjithë t'ilë? Absolutisht, ja. Absolutisht, ja. Nuk do t'a lej ma Partinë Demokratike të eksperimentoj. Me fatet e këtyre njerëzve, sakrifizat e cilve unë përsa I përmendë.
Bashkët duhet t'japi tërheqjen. Kjo është pjesë e një memorie dhe një eksperiencë politike që ndodh kudo. Ke humbur, po, largohu. Do më uri zgjedh, futu zgjedhje me kushtet barabarta. Mos përdor fronin e kryetarit për të rikandiduar. Largohu nga Selia, liroje zyrën atje, ngre grupin. Jo ti caktosh ti, njerëzit që do merren me zgjedhjet. Por ti caktoj Këshilli Kombëtar. Njerëzit që do merren me organizimin e fushatës zgjedhore. Kjo është loja ndershme. Dhe Partia Demokratike kjo do ta shëndosh. Kurse për sa i përket asaj që u that, Partia Demokratike ka nevojë për një lider me integritet që të shikojë orientimin dhe objektivin dhe të marrë gjitha masat për të arritë partinë, për të motivuar partinë, për të rritur kualitetet më në partisë. Partia nuk rritet me zogu gomarit gomar bëhet. Nuk bëhet kal, kur? E unë qofë se jam i kal i vogël, dua shoqërinë e gomerëve për të dukur më i madh. Do me jetu në familjen e kuajve, futu nga me kuajt. Unë kështu e mendoj. Dhe Korea, ju e shikoni gotën gjysëm plot apo gjysëm bosh? Jeni optimist apo jeni pesimist për atë që mund të ndodhë me opozitën, por dhe me Partinë Demokratike? Dëgjoj, unë kam dëgjuar shumë. Dhe jam përpjekur të marrë vesh. Ka ideja që të gjithë partitë që kanë përmbys komunizmin, janë rrudhur, janë këtu e në partitë vogla. Kurse unë jam optimist e Partia Demokratike, sepse kemi të bëjmë i temperament tjetër, është, jemi i kom tjetër, jemi i kom ma me adrenalin, ma me temperament, kemi mungesat teksuarat edukatës demokratike, për këtë është të tyra liderve, njerëzve që do të udhëheqin dhe do të menezhojnë këte parti, por me ndoj që ka me qindra figura, do që duhet jenë me integritet, që nuk duhet të kenë mbi të gjitha kompleksin e inferioritetit. Kompleksi inferioritetit është më i keq se kompleksi borxhliut, që të thot falinderit ditën e parë që të merë borxhin, dhe të mallkon me rranje me bish sa herë të kthej nga i kist, sepse i duket që ato para janë të tijat. Pra, duhet ketë njëri të plotësuar në imazh, në mardhënjën, konkurencën ekonomiko-shoqërore, tjetë dikushi, po të ketë edhe integritet. Në kampin demokrat, mendoj që ka plot figurat të tjela. Dhe unë rëroj që një nga këto figurat të fitoj. Do të përpiqem, sa tjetë e mundur që të mos zgabojmë. Kishtë për të tjetë, zotë i kalëso, jo, mendoj se pjesa, u e zërua pjesa përsa i përket asaj që pëndodhë brenda për dës, unë kam, dhe më dhenë, mendimin që nga fati këtyre zgjedhjeve në PD do varet dhe fati i opozitës. Ngelet për të parë. Ngelet për të parë. Zoti Goreja, Zoti Kallço, ju falenderoj që kisha falenderoj ju. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim në studio me Arqile Gorejën dhe gazetarin Llambi Kallço. Unë le të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.